Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se erdhët në emisionin Kuvendi. Të dashur miq, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Kuvendi. Emisioni Kuvendi është bërë tani një shprehi në familjet e juaja. Për çdo natë vijmë te ju drejtpërdrejt në orën 20, 2.20. E repriza është të nesërmen në orën 11. Nëse kanë ndonjë problem qytetarët tonë, Domethënë qytetarët tanë nëse kanë ndonjë problem, mujnë me raportu rastin në numrin 045 200 221. Mundi me dërgu një SMS në numrin 045 200 221 ose emisioni kuvendi at gmail.com. Pra mos harroni emisioni kuvendi i përkrah problemet e juaja. Nëse keni ndonjë problem, nuk keni nevojë me ngarku shoqërinë, jo e kam një problem, çka po thu me m'nimu, mos me m'nimu. Raportoni rastin në numrin 045 200 221 dhe ekipi jonë qysh nesër në mëngjes vjen në lagjen tuaj, vjen në familjen tuaj, e diskutojmë, e analizojmë problemin. Kolege, kolege! Ava, ava, ava. Koleg, koleg, jo s'po n'erdh, ti a po n'erdh? Unë nxehtë e kam. Po dhe nxehtë, nxehtë. Kolege. A po të rrihet a? A ke me naj darsëm, me naj kuna, me naj parë gëzimja, naj parë hareja? Jo, unë moti s'jam konë me naj darsëm. Po në me, kam thirrë sivjet naj konë? Një darsëm jam kanë veç të qika aqës kolegë. Veç kur u martu ajo? Mo eq. A djalë toqës nuk e martu kështu? Jo, veç qika. Ja, e nuk llogaritet darsëm këtë që kanë të burri, veç kur të merr llogaritet. A po në darsëm jam kanë të ata të burrit. Të ai dhëndëre, Ti kolega e konë me naj darsëm. Unë jam konë sivjet në 7 darsëma. 7 darsëm. Edhe në 8 divorce. Të divorce. Po edhe në divorce, po më thirrin tash. A po? Po, E që po bën ti aty në divorce, koleg? Se din kolege, ha? Jo. Në darsma po shkoj, gëzim e hare, aha! Pe kallëm atmosferën Po, të në bashkë me divorce. shoqni se ene familjar e në divorce që të darsmat e mëdhaja, pe din që po bën darsmat të mëdhaja, të mëdhaja, që pi qesin televizor të mëdhaja. Tash tamam t'i bëj një vjet i shet të me certifikatat të nërzimit, nërsetla të thonë, s'po shkon valloj lidhja. Kjo xheloz shumë. Ajo të thonë, jo, une ma pak jam xheloze, po kjo është shumë xheloz. Tani ai të thonë, jo vëlloj edhe kjo i shkon shumë xheloze, po se kisha pas ditë. Një herë fillim ma lujke buklen, a din kishe e urë. Po, e, ku po kalon ma mirë, në darsma, në Qyre, edhe në divorce po ka atmosferë, A po, a? po kallet atmosfera. Po. Ama në darsma, në darsma po kallet. Në darsma atmosfera, Po, si bum. gjithë. Tritol po qesëm kolege, tritol, puf, Po. bume, 02, Ja, 04. me koleg. Qysh, Në darsma. bume, a? Ndarsëm Jo, dhe bume. bume. o? Fu, po të qeshëm bume. A njërë që po zhet kemishin atje. Ai po, një herë e qesin alti, një herë, amo. Alti? E kryet me qaq. Oj, kolege, unë Qa, pi koleg, qa pis ma dhonë sene, se unë e di shkoj në për darsma. Erdha këtu pi darsmës drejt në emisionin Kuvendi kom ardhë. Që Po, to vesha as- para teje, se i kom qa- pas teshat vesh. Ah, Ha, ha. Qyre, kolege? Tërërërëm. Ja, koleg, të lutem. të kthej kënina. Ja, Ja, tara, s'ti tara mos- për... Krah, krah. Pa, kërset, kolege. Me pa çfarë darsma po mohan tash. Kështu që, kështu. Se policia e Kosovës ka thonë, festo me zemër e jo me armë. Tash, Ama jo kështu, kështu po tash po bojnë. përpjet kështu a? Po, nal, krejt pi gjuhën. Tani pendroj shanzhere, krak, krak, po djerë kështu. Pe mushin, një, dy, tre, katër, pesë. Krak, kolege, jo miki kësa here. Krak, krak, krak. Apet, ta, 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 ta. A ke pa billboardat? A ke pa billboardat në Prishtinë? Në Jo, krejt sot. Kosovën. Shërbimi policor i Kosovës e ka bo një kampanjë ku po thot festo me zemër e jo me armë. Festo me zemër e jo me armë. Mirë e ki Para koleg. mende, po na nuk i kena kuptu ato festo me zemër, se na jena populli që e meritojna e dojna kështu me na shkru. Festo me zemër. Me zemër, me na vizatu zemrën. Se pritojna me lexu. A ke po si ta kryna fakultetin nuk lexojna mo. Se jo, më rekum kry fakultetin, s'kam nevojë me lexu. Po, dhe. Se një me lexu e ka kry Mirë e ki fakultetin koleg, ai. Edhe mirë pas ke vizatu, Që ja se pas ke zemrën sqaru. do të na bo. Ja, të kuqe, të kuqe Kuqe, tash. ani pe bëj me kemi këtë që është Jo, s'o ka të bëhet fatkeqësisht, S'po herën çeka tjetër, zyra. herën tjetër. Të dashur miq, po vina sonte në emisionin Kuvendi me një video të paparë ndonjëherë në Kosovë. Shumë popull i fort jena. Po, po. Shërbimi policor i Kosovës ka thonë festo me zemër e jo me armë. Ndërsa ne i duam shumë armët. Ne i Ata duam, i shikon- ndjejmë armët. Para më nuk e di, ma ka qenë darsë, ma ka qenë Bajram Party. S'tash po thojmë për Bajram na, bajna Party. Albana, a jemi gati me videon? A shku? Shku, del. A je sigurt kolege? E sigurt jam koleg, del. Qa jem shef aty? Ma fut kallash tani unë e kolege. Jo, jo, hajt del. Më fshin për 46, jo. më fshin. A shkun? Shkun, shkun. Koleg një me më diçka. Apo, a je në gjendje me më dëgju? Jo, çka ki? So, qetëso. Po. O, kolege. Oj, kolege, keq se më ka kthy deja vu mrapa. Deja vu më ka kthy kolege mrapa, mrapa. Mrapa, mrapa. Ku je kthy? Ku, ku? Oh. Ku? Po më doket diqysh. Çka diqysh? Sikur në barikada. S'po ka KFOR-i në matim, më theke Ana, ja keni ju. Para ma herët më theke babgjysh jem, ka thonë KFOR-i kush e kthen një automat i ka 500 euro. Unë i pata thonë babgjyshit shko n'podrum e kena tenkën, jepja tenkën i morëm 500 euro edhe kusurin thy kallasha.